Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken për mes një postimi në Instagram ka dhe në detaj në lidhje me vizitën e ti në vendin tonë më 15 shkurt, që zgjati rethetor. Ja vë në galuar bëra udhëtimin tim të parë si sekretar në Shqipëri, një partneri vjetëri Shëbave dhe aljati Natos. E më pas që bashkova zvëndës presidentës Heris në konferensën e siguris në Myni. Blinken dalet edhe të kajo që ka folur me presidentin Bajram Begaj dhe kryeministrin Edi Rama, A i se u ka siguruar atyre mështetjen e shteteve të bashkuara për rrugën e Shqipëris drejt bashkimit e Europian dhe luftën kundër korupcionit e krimit organizuar. Në Shqipëri diskutua me presidentin Bajram Begaj dhe Kryeministrin Edi Rama, mbështetjen ton për rrugën drejt suksesit në bashkimin e Europian si dhe luftën kundër korupcionit dhe krimit organizuar. Blinke vlerësoj ndimën e, e Shqipëris për Afganët, nërsa shtoj se kjo të regon humanizmi dhe traditën e vendit ton të rënjohë surthel për të kujdesur dhe për të strehuar atyre në nevoj. U takova gjithashtu me ekipin e ambasadës në Tiran, që punojnë gjdo ditë mbi prioritetet kyqe të politikës e jashtme, duke përfshirë rivendosje në mira alatve afgan. Ndima e Shqipërisë në këtë përpjekje, mishëron humanizmin dhe traditën e saj të thellë, për të kujdesur dhe për të strehuar ata që janë në nevoj. Sekretari Blinken dalet edhe tek takimi në Myni, ku nënvizon mështetje për Ukrajinën dhe nevojën për sigurin e qëndërueshme në linje në mesme dhe angazhimin e shteteve të bashkuarat Amerikës ndaj sigurisë transatlantike. Në posimin e ti, Blinken ka shpërndar 6 foto, ku 5 për i tyre janë nga vizita në Shqipëri. Kujtojmë se gjatë vizitës të ti në Tiran nga mesajet më të rëndësishme, kishte lidhje me reformën në drejtsi, kur Blinken tha sa jo po i prezultate, dhe kështu duhet të vazhdoj, ndërsa vlerësoj rolin nërkomtar të Shqipëris, si një alati shmuar globali shteteve të bashkuara.